Një ditë historike për banorët e fshatrave Balindoll dhe Turçani Vogël, pasi që tani këto dy fshatra janë lidhur me rrugë të re dhe të asfaltuar. Dhjetra banorë të dyja fshatrave pritën delegacionin e komunës Sogostivari të udhëhequr nga kryetari Nevzat Bejta dhe bashkë përuruan segmentin rrugor të asfaltuar, të cilin e kanë pritur për shumë vite me radhë. Sot e vejmë në përdorim rrugën që lidh dy vendbanimet më të mëdha në komunën e Gostivarit, Balindollin dhe Turçanin e Vogël. Është asfaltuar rrugë me distancë mbi 700 metra, një investim i Bankës Botërore mbi 6.400.000 denar. Tashmë si komunë kemi marrë përsipër të përgatisim projektin dhe lejen për rrugën prej në Balindoll prej te vendi i ashtu quajtur Qeshmiqe deri në Turçanin e Madh, tha kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta. Banorët e të dyja fshatrave falëndëruan komunën e Gostivarit dhe kryetarin Nevzat Bejta për këtë projekt dhe për këtë punë të madhe që lidh fshatrat e anës së Malit, thatë.